Ky objekt i braktisur i ngrohtorës i vitit 1997 ka dy vite që u bë shtëpi e shumë aktiviteteve, dedikuar kryesisht për rinin. Ai u shëndrua në qendër rinore me pëlqim të ndërmarrjes publike Termokos dhe komunës së Prishtinës. Por iniciativa e Termokis po vazhdon të ketë telashe me financa për shkak të një ligji që nuk parashet dhënjën e pronës komunale shoqërisë civile. Sepse na deri si tashte nuk i kena pas sigurin ligjore mbi ku mujna me garantu rezultatet që mujnë mi pas ato investime. Termokis vitin e kaluar nisi kampanjen Mundësi për Krejt, që u mbështet nga rreth 60 organizata e nismat të shoqërisë civile me qëllim që të mundësoj shfrytëzimi objekteve të ngjashme për projekte të ndryshme. E javën e kaluar, qeveria e Kosovës miratoi dhe ja kaloi kuvendit me procedurë të përshpejtuar projekt ligjin për dhënjen në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së paluajtshme të komunës. Në nenin 7 të këtij ligji tek subjektet përfituese parashet edhe organizatat dhe shoqërinë civile. Lidhet gjithçka me mundësinë që prona shoqënore e shtetit aty kur ka argument për zhvillim ekonomik lokal t'ju kaloj pronësi i komunave. Tahiri pret që ligji të shkojë në seancë shpejt dhe është optimist se do të marrë votat e të gjitha grupeve parlamentare. E hyrje në fuqi të tij mezi po e pret edhe drejtori i pronës në komunën e Prishtinës, Dren Kukaj, me që shumë projekte janë në pritje të tij. Kemi shumë hapësira të tilla dhe tashmë unë vazhdimësi takoj organizata ndryshme qeveritare të cilat edhe shikojnë hapësira të tilla, mirë po mungesa ligjit na e ka pamundsuar që ato kërkesa edhe ti realizojmë. Vendimet e ekzekutivit komunal duhet të marrin edhe votat e asamblesë.